Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Sot do të përgatisim byrek me gjizë dhe me vezë. Kemi 3 kokra vezë, 1 kup gjizë, kryp, qumësht, gjalp dhe vajulliri. Si fillim do marrim vezët do t'i rrajmë në enën tonë. Shtojmë pak qumësht. Dhe pak vajulliri. Dhe marrim tepsin dhe do të shtrojmë me radhë petat tona. Në fillim të lyem tepsin me vaj. Shtrojmë petat njëra pas tjetrës me pak vajulliri, sepse kjo peta e parë dhe e dytë do jenë ato që do të mbështjellin në fund. Ne sipër do t'i hedhim fopëzat të voglat gjalpi në mënyrë që të ketë një shije. Tjetër, gjalpi jep gjithmonë një aromë të veçantë byrekut me gjizë. Tani i kthejmë anët në këtë mënyrë. Edhe do ta vëmë që të piqet në temperaturë mesatarës e gjithë byreket e tjerë, pra 180 gradë ose 200 gradë në varësi të stufës, temperaturës e furrës, pra. Mbaroj edhe byreku me gjizë në këtë mënyrë, pra. Ja, pra, edhe byreku me gjizë është gati. E presim në format të dëshiruara dhe e servirim duke shërbyer bashkë me një gotë kos apo dhallë. Lini komentin tuaj më poshtë. Dhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.